Juristi Romeo Karaka paralajmëruar një skenar ogurzi sa i takon akuzave ndaj Sali Berishës. Pas lirimit të dhëndrit nga qelia, sipas tij do të shuhet masa edhe ndaj Berishës. Në rrjetet sociale ai shprehet se ka marrë informacione për një skenar të tillë duke paralajmëruar se nëse ndodh një gjë e tillë atëherë forma ka rënë. Shpresojmë që të mos jetë vërtet, por ku ka zë nuk është pa gjë. Sipas asaj që thuhet, shumë shpejt masa e sigurisë e vendosur nga gjykata e posaçme ndaj Berishës mund të shuhet. Nëse kjo gjë ndodh, atëherë mund të themi se drejtësia që mezi po presim udhjaks përballë presionit politik dhe të gjithanshëm të Berishës dhe ajo u bë pjesë e kompromisit politik në dëm të saj. Urojmë që kjo gjë të mos ndodh. Drejtësia duhet ta di se ka përkrahjen e një populli të tërë dhe gjithë të drejtën e Zotit që të përballet dhe vetëm të përballet me çdo lloj presioni politik që i bëhet asaj. Sot është koha për përballje dhe jo për kompromise, shkruan ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.